Kavrasës në qarkullim, trondit Ertan Hoxha, ky është qyteti më i frikshëm në Shqipëri. Gazetari Ertan Hoxha ka zbuluar qytetin me nivelin më të lartë të kriminalitetit në vend. Ai tha se në Shkodër ka vrasës në qarkullim. Qytetet më të frikshme për mua, më problematike ku kanë ndodhur vrasje që unë i quaj të shmangshme, është Shkodra. Kemi vrasës në qarkullim. Unë jam i kujdesshëm kur shkoj në Shkodër, për shkak edhe të punës time. Ka ardhur duke u sofistikuar. Më përpara e kishim me njëri tjetrin, ndërsa sot jam bërë më të sofistikuar se media është bërë bezdisëse për ta. Është Vlora, ku ka pasur shumë zhdukje kufomash, qyteti më i organizuar në Shqipëri është Fieri. Ka qenë dhe do të jetë. Është destinacioni ku është lëvizja më e madhe lëndës narkotike. Nuk e merr vesh dot që aty ka konflikt mes tyre, ka thënë Hoxha.